500 milion euro janë të barabarta me 15.000 banesa. Përkatësisht, me këto para mund të akomodohen 15.000 familje, thot ish drejtori i drejtorisë për parandalim të larjes së parave, Vane Cvetanov, duke komentuar raportin e integritetit global financiar. Në botë ekzistojnë numër të madh konsulentësh që u ndihmojnë atyre që parat i kanë fituar në mënyrë të paligjshme se si ti lajnë dhe ti nxjerrin ato jashtë vendit. Parat më së shpeshti përfundojnë në të ashtu quajturat shtete parajse tatimore. Shton Cvetanov. Me ndryshimet e fundit të ligjit për parandalimin e larjes së parave, u lanë shumë zbrastira si hapësirë për manipulim, me qëllim që parat e fituara në mënyrë kriminale të mos evidentohen. Më shpesh këto para merren nëpërmjet mashtrimeve, shtrëngimit, shantazhit dhe reketit, me ndihmën e funksionarëve të lartë shtetror, gjithsesi pa ndihmën e pushtetit. Kapitali nuk ka dhe, ai qarkullon lirshëm dhe kjo është gjë e mirë, por vetëm nëse ato mjete janë legale, ndërsa këtu bëhet fjalë për kapital të fituar në mënyrë kriminale dhe është shqetësuese fakti që për 10 vite Maqedonia ende nuk ka institucione të forta që do ta luftonin këtë fenomen global, konsideron profesori i ekonomisë Kristo Kartalov. Është interesante se këto para nxirren jashtë, ndërsa më pas të njëjtat kthehen në vend si investime të huaja. Këtë trend për fat të keq Maqedonia dhe vendet e tjera të rajonit që gjatë kohë janë në tranzicion nuk mund ta shmangin. Por megjithatë, unë konsideroj se për këtë periudhë kohore, deri tani Maqedonia është dashur të ndërtoj institucione që do të ishin rezistuese ndaj lëvizjeve të këtilla financiare. Si pas kësaj analize, më së shumë të janë nxjerë para në vitin 2008, edhe atë plot 928 milion dolar. Pason viti 2011, kur në mënyrë jo legale janë nxjerë 834 milion dolar, vit kur në vend u mbajtën zgjedhjet parlamentare. Maqedonia është e ranguar në vendin e 88 për 149 shteteve të përfshira në analizë. Në rajon në situatë më të rëndë, ndodhen Serbia dhe Kroacia. Pas Maqedonisë janë ranguar Mali, Izi dhe Shqipëria.